Tu ka qen pyll? Pyll ka qen këtu, a? Po, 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 ja, si që shë një më tanë, driza fera. Edhe... U erdhëm këtu. I munduar ditë për ditë, orë pasore. Ta shpillëzojmë, ta mbjellim e pëmë tja, ta regullojmë, ta bëjmë ambient turistik. Përpikjem i ditë për ditë për këtë punë. Ashtë një mbjellë, të gjitha mbjellim. Këto shtëpizat e drunit kemi qëra, apo jo? Po, po. I japim me qëra. Sa shkam prave sështë një? Ashtë pas muajt. Në muaj në gush 100 euro për 4 persona në gjithë mëngjes, kur se tani në duke se 70. Në 70 euro. Që sa ko mirëni me këtë punë këtu? Vaja 30 punë këtu, po... Me këtu restorane, me këto, 10-30. Fëllon? Unë që jëmë Hussein Mane. Jam lindur dhe rritur në Saran. Kur sot Hotel Butrindi, atje ka qenë shpia ime. Të rjetën, kam punuar, mësuar, jetuar në Shqipëri, në Saranë. Kam lëvizur dhe në Amerikë kam qenë dhe në vëndet tjera, por nuk kam punuar asë njëherë në asë një vëndë. Ideali im dhe ajo, dhe më thëmë, benefiti im ka qenë Shqipëria. Kam marë të të kipjantët e midhive në kohën që kishin falimentuar shteti, dhe i kishin gjerë me kjera, erda i mora, i vura në eficiencë, edhe sot punu edhe sot. Me gjithë fëmijët, edhe tre fëmijët i kam në moshë rritur, i kam këtu të tre. Sepse kuptoj një gjë, duke i ikur shqiptarët nga Shqipëria, i bën shqelmi në vëndit tjere. Moravesh, i bën shqelmi, të ri janë dhe të mitë, janë këtu. Kam kaluar vështirësi të shumta. Prap i kam mbajtur këtu, edhe ja kemi dalë. Edhe prap dhe dalë. Shqiptarë është raca fort, po do të shtërngojnë qik vida dhe kokës fort, edhe t'ja dalë. Jo të dorëzohet e të kërcasi Amerike, Gjermanie, Shqitanë. Ka që kishë? No problem. Çfarë kemi këtu? Kemi astiçe, familja Ragosës, kemi dhe vrek të egër, edhe kot të egër, pa dhe sargo. Okej, faleminderit. Është catch of the day, ja? Ja. Çfarë kemi këtu? Këtu kemi kalamar, mix 5 kg, koce e egër, karkalet i madhë. Që e vërë që e fillova me midhe, pjatë midhe, sa bukur e këshën bo, se si lullë këtu, të rënda fill, e këmë fillu, verë shqiptare, e që farë pa mi të bukur të fërë, liqeri Butrindit. Kamerët e mija, me mua. Vesh, u knatët angër.